besoj që të gjithë. Jo, kulume me ekipe tjera, gjithë jemi me Zvicër, po. Me ekipe tjera me Zvicër, po këtë rast a jemi Kosovën me Zvicër, mi lem. Prim duhet jemi si gjithë, unë jam me të dyja. Okay. Mes ma shumë kanak me, më saro. Milaim, Milaim, ndër reshta po thu që jemi Kosovën, Milaim. Si e për barazim. Ndër reshta po them, kur po flet, kur po, po analizon, po du që jemi Kosovën. Po nuk mund t'i ikëm o kushtrim. Po bësh diplomat. Ashtë diçka që nuk mund dashtës, dashtë nuk mund t'i ikësh. Ja, po, ndër... Je sigurisht jemi një pozitë, që të em bosh, kjo është një sport dhe duhet fajtomi, do të në fund, e dim që cila skuadra është ma e mira, cila ka ditën ma të mirë. Milaim, se do t'i apë fjallën edhe zotit Ragip, por... Po ta bëj edhe një ndërhyrje, një lloj pyetje, komenti, që e dua një çëndrim tëndin. A mendoni që duhet fajsuar këta futbollistët që janë aktualisht? Edhe a mendoni që duhen etiketuar, quhen tradhtar ose diçka tjetër, ose fjalë të rënda, kur e kanë pasur mundësi të luajnë për Kosovën dhe kanë zgjedhur të luajnë për Zvicrën? E duke e ditur që Kosova është në UEFA, është në FIFA. Situata është krejtësisht ndryshe nga momenti kur ti ke luajtur, kur ti ke pasur mundësi të vendosësh a luan për Zvicrën, a luan për Kosovën ose luan për ndonjë vend tjetër. Urdhro. Kushtrim, ne e dim edhe sot kemi ende që nuk vinë të kontarja e Kosovës, nuk vinë të kontarja e Shqipërisë, lujnë. Unë e thëmë që ato vitet 2016 ka qenë diçka të, si them, është diçka që ndoshta është e fështirë të dalë në shesë për çfarë arsye ose si nuk ka mund, po në fund me sa e dim krejt kemi marrë që ka qenë një farë. Po është çështje patriotike apo është çështje krejtësisht sportive, profesionale, biznesore? Them në qoftë se qysh atëre ka qenë diçka në mrena dhe ata djemë kanë shku në kampionatin evropian dhe kanë luajt në Francë, besoj që ma është mbyll dera e kombëtarës së Kosovës për shkak të rregullave që i kanë pas. Po si të që tjetë mund të them edhe këtë, do të thotë në bas disa viteve po të mendoj, do shta ka qenë momenti maj mirë pas shtetit, pas pavarësisë Kosovës, do shta ka qenë momenti maj duhur që kemi mujtë, jo vetëm këta djetë moshe që kanë qenë, po dhe të tjere ndoshta që kanë qenë në kombëtarën e Shqipërisë, që të kthejmë të gjithë dhe shtasë bashkë dhe të abojmë një kontore të Kosovës të forë. Po ja fati nuk e ka deshë, edhe kështu të ashti gradualisht dalë ka dalë, po mundohme si të arrim pulmet ku kontore tjera dheri me të ashti në kanë të reguar. Po, së tira Gip, keni një ndërhyrje për... Milaim, shumë falimderit prej këtu fjallë që i the, shumë bukur, e asish, unë e të kërkoj falje nëse atë... E ke gabuat momente, pa? Nuk e pakur farë të keqe, për kompost vetëm të atë, nuk e asë një minut. E ke përzirë me Koznikun 98-ën, se Kozniku s'ka lujtë 98-ën. Për atë të kërkoj falje nëse bjesh pak i pasë. A që e kërkoj falje, kja i të është në regullë. Në falimderit. Besoj e ke përzirë edhe i ke thënë valonit, mere shembu. Shumire dina që na kemi kone, jemi taku dresin e kompostu në të... Dresit e Milaimit, e ke bajnë? Unë kam Milaim Ramës, e dinë fort mirë, kërë në ta punë në kupën e Zvitrës, në Stavjo, kemi lu kunder, Zbashki, Tuni, se ka luë në Tun, në Tun ka luë dhe, ma ka do dresin, Milaim Rama. Si po duket kështu nga vlerësimi, ka vlerësimet korrekte, kështu tamam? Po, ka qenë korrekte, dhe qashtu është tamam. Po, korrekte tamam, thot një loj barazim, edhe ti e për barazim ka përshpipje, jene i kështu mitësore, po sësh mitësore aty do të duhet për fitore? Po, profesor. Absolutisht Kosovës, këmëtarës oni duhet fitoria që të kemë endë, do të atë një rast për të kualifikuar, po, se them, të gjithë e thomë se Zvicra është një ndër kombëtarët sigurisht të më të fortët në botë, edhe besoj që edhe kësaj herë nuk do të vjenë vetëm në Prishtinë, për shkak të që edhe lojnë e fundit do të të humë e barazuan kundër Romanië. Unë i gjë mendoj se në futbol kemi drejt të japim mendime edhe ne, naturisht edhe ne gazetarët, unë e majhë një pozicion neutral pas në diskutim, por jo, në futbol besoj pajtojt edhe Milaimi edhe gjithë kësën studio, Zvicra është bërë super fuqi, vetëm për shkak shqiptarve. Mos të harojmë një gjë. Sepse une di kur ka qenë Zvicra pa shqiptarët, edhe ku ka mundur të mbëri në kampionate evropiane dhe botërore, ka qenë shumë keqë.
dorën zemër edhe ka patur pak futbollist të mirë. Ka edhe dy ndërhyrje këtu, një Afrimi edhe një Taulandi. Urdhëron Afrim? 2 milion fiton Zvicra, Kosova. Taulandi. Rego la bret, me ty jam. A jemi mund, rego, ok. Taulandi, Milen, përshëndes. Kushrimit tha me kë bën tifo, edhe unë jam i sigurt që në rast se ti sot do të ishe në stafin e Kosovës, për shkak edhe të eksperiencës edhe sigurisht vazhdimet për trajnim që i ke pas, kjo pytje s'kish me pas sens, mirë po do të pysnim cila është strategia jote me që e njef Zvitrën për ti mund. Pytjen po të bëj ty për të ndërlidh me atë që apo flisë jam fillim, kemi një trener që vetëm të unë njështë njëshat e Slovenisë ka pas eksperiencë edhe ka ndajt vazhdimisht të u shëtit rrugve të Prishtines edhe nuk po provojmë me pas një trener shqiptar që ka një eksperiencë ndërkombëtare si që keni ju edhe si që duhet të pranoj se ka